Të dashur ndjekës, ja ku po takohemi sërish së bashku në kanalin Monitor TV, këtë herë për të ndaluar tek miqësia e Xhibanit edhe Valbona Mhillit, që në ditën e parë kur Xhibani dhe Valbona kanë hyrë në shtëpinë e Big Brotherit, ato të dy kanë patur një miqësi fantastike. Kanë kaluar momente fantastike dhe priteshte një marrëdhënie e krijuar apo një lidhje e krijuar mes Valbonës edhe Xhibanit. Por Valbona atëherë ndoshta duke logjikuar që do t'i afrohem Laertit sepse Laerti është një personazh inteligjent, Laerti është një personazh i zgjuar, Valbona mendoi që mes Laertit do të krijonte një marrëdhënie shumë të bukur dhe të qëndruar, por nuk rezultoi që të jetë e këtillë. Valbona dhe Laerti u ndanë, por jashtë shtëpisë së Big Brotherit, siç duket, ka krijuar një marrëdhënie bukur të qëndruar Xhibani dhe Valbona. Në.